Arrestimi i Albin Kurtit në 28 nëntor ka sjellë edhe reagimin e politikanëve në Tiranë. Për ish kryeministin socialist Pandeli Majko, burgosja e politikanëve ndryshon kuptimin e debatit politik. Në një postim në rrjetin social Facebook, Majko thekson se drejtuesit e shtetit kosovare din kuptimin e persekutimit politik, ashtu si shënjohen edhe logikën e dialogut duke uruar që politikanët e Prishtinës të ulin në tryezat e bisedimeve. Kohës i rëndojnë më shumë politikanët e burgosur se sa politikanët e radikal, shkruan Pandeli Majko. Kundër arrestimit Albin Kurtit ka dalë edhe Lëvizja Socialiste për Integrim në emër të së cilës Petrit Vasili ka bërë thirrje për dialog. Në një deklaratë për mediat, kreu i grupit parlamentar të LSI-s thekson se për shkallëzimin e konfliktit politik në Kosovë nuk i shërben zgjidhjes së problemeve të vendit dhe përparimit demokratik.